O Gazo, po ku ishe futur o lumath? U shqetësuam të gjithë. Thamë mos bën ndonjë të pabërë nga dëshpërimi. Ça ke bërë o ylli i Kavajës tërë këto ditë? Ku m'i derdhe ato lot? Në cilin sup e mbështete kokën mor aman? Po Bababufi ç'të ka bërë që iu thaftë dora atij katilit? Zgjedhjet mbaruan, PS-ja fitoi dhe në parlament shkoi kush mundi. Shqipëria e mesme e ka një shprehje për këtë, turli soi. Dhe Edi Rama si katunar i Surrelit që është, këtë e di më mirë se kushdo. Tani në parlament kemi Zeqinenë, plot energji, pasion dhe turbofolk. E pra, njësoj si Shqipëria që kërkon të hyjë në BE me shumë zhurmë, pak përmbajtje, por me shumë besim tek vetja. Në 1912-ën kishim Marigonë që thurte flamurin e pavarësisë, sot kemi Zeqinenë që i thur lavde partisë.